Masakra e Fushkrujës, ku mbetën të vrarë tre të rinj Diklem Vata, Besmir Hoxha dhe Brilant Martinaj, ende mbetet pa autor. Sepas hetuesve kamerat e sigurisë në zonë kanë dhënë shumë pak të dhëna dhe grupi hetimor nuk ka mundur dot të ndërtojë një identikit të autorëve të dyshuar. Policia është e orientuar në grumbullimin e sa më shumë dëshmive nga pyetja e personave që kishin konflikt me viktimat, rrethi shoqëror i tyre, po ashtu edhe pyetja e personave me precedent penal në zonë, që mund të kenë të dhëna për autorët. Hetimet në lidhje me ngjarjen e rëndë që tronditi mbar opinionin publik janë shtrirë në Lezhë, Kruj, Tiranë, Durrës e Elbasan, dhe policia ka përpiluar një listë me gati 30 emra, që një pjesë janë pyetur e një pjesë tjetër priten të pyeten. Të parët që dhanë deklarime para uniformave blu ishin familjarët e tre viktimave, Brilant Martinaj, Diklem Vataj dhe Besmir Hoxha. Në dëshmitë atyre nuk u dha asnjë indicie që mund të çonte tek autorët. Duke qenë se pista kryesore e hetimeve është vrasja për akmarrje në pyetje, janë marrë edhe të afërm të policit të FNSH-s, Giulio Prela, për vrasjen e të cilit ka qenë i dyshuar Brilant Martinaj. Në pyetje pritën të merrin dhe të afërm të ish policit Xhelal Reçi, të vrarë në nëntor të vitit të kaluar, ku po ashtu dyshoi përfshirë si autor Brilant Martinaj. Mes familjarëve të tij është edhe ish kryetari i bandës së Durrësit Endri Dokle, i cili pritet të pyetet edhe për një konflikt të hapur që ka me kushëririn e Brilantit, Ervis Martinaj. Sipas dëshmisë së Nureddin Dumanit, ky i fundit ka paguar për ta eliminuar. Në listën me 30 emra janë dhe persona të tjerë me precedente të theksuar kriminal që kanë konflikt me Ervis Martinajin. Në numrin e celularit të vënë në dispozicion nga policia për të dhënë informacione të vlefshme kundrejt shpërblimit 30 milion lekë, kanë ardhur disa informacione që grupi hetimor i ka cilësuar orientuese, por nuk kanë bërritur ende në emra konkret për autorët. Ngjarja e rënë ndodhi më 17 korrik kur tre të rinj u vranë në një atentat në mbikalimin e Fushkrujës. Katër dyshohet se ishin atentorët, të cilët kanë qenë të maskuar. Njëri prej tyre drejtues i mjetit, i cili më pas u gjeti djegur tërësisht në fshatin Larushk. Viktimat janë Brilant Martinaj, Diklem Vataj dhe Besmir Hoxha. Vata doli jashtë mjetit, po ekzekutua me brëshëri plumbash, dy të tjerët u dogjën brenda mjetit. Tek makina autorëve identike me atë të viktimave janë gjetur një armë automatike MP5 dhe dy Kalashnikov.